Ju përshëndes të gjithëve nderuar shikues, mirë se vini në këtë hapësirë informative të televizionit kombëtar Klan News. Le të shohim së pari titujt tan kryesor. Dy punojësit e hotelit që ndihmuan autorin Gerald Sheu të vrasë recepcionistin Raldo Novruzi do të qëndrojnë në burg para gjykatës. Ata shprehen prendes dhe thanë se u kërcënuan nga autori që ta ndihmojnë për ta fshehur trupin. Gjykata e posaçme ka vlerësuar masat e sigurisë për 32 vet që akuzohen për trafikimin e emigrantëve. 25 prej tyre janë lënë në masën e sigurisë arrest me burg, 6 në arrest shtëpie dhe një detyrim paraqitje. Zbardhet edhe skema si funksiononte grupi. Shqipëria vjen të jetë në listën e italianëve për pushimet e kësaj vere. Revista GQ Italia e vlerëson Shqipërinë si xhevairin e vogël të Ballkanit për bukurinë e Rivierës dhe historinë. Qytetar nga 21 vende të Bashkimit Evropian votuan sot në ditën e fundit të zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Të djathët janë përpara sipas sondazheve. Në Greqi ka përfunduar procesi dhe partia e kryeministit Mitsotakis kryeson. Kombëtarja shqiptare e futbollit është vendosur tashmë në bazën e saj të Euro 2024 në Gjermani. Mesazhin e tij, presidenti i Federatës Armand Duka u shpreh se të gjithë duhet të shijojnë Europianin. Unë jam Lefton Periseri, tani do t'ju njohëm në ollësi me lajmet. Së pari lihen në burg nga gjykata dy punonjësit e hotelit në Dhërmi. Ata ndihmuan në fshehjen trupit të recepcionistit të ndjerë Raldo Novruzi. Gjykata e Vlorës ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për Daniel Qosen dhe David Lartin, edhe pse ata u shfaqën të penduar në sallën e gjyqit dhe thanë se u kërcënuan nga pronari që kreu krimin. Me shenja pendese dolën në gjykatën e Vlorës David Larti dhe Daniel Qose, dy të arrestuarit si bashkëpunëtor të Gerald Shehut, i cili akuzohet se vrau recepcionistin Raldo Novruzi. Seanca për masën e sigurisë ndaj tyre u bë me dyert të mbyllura dhe të ndarë nga njëri tjetri. I pari që u paraqit në gjykatë ishte 33 vjeçari Daniel Qose, ndërsa më pas 30 vjeçari David Larti. Në sallën e gjyqit ata thanë se janë kërcënuar nga bashkëpronari i hotelit dhe nga friga janë detyruar të bashkëpunojnë. Pavarësisht pretendimeve të tyre, gjyqtarja Dorina Stroka miratoi kërkesën e prokurores Vitiuna Mata për t'i lënë në arrest në burg. Kishte për qëllim vetëm përcaktim vlerësimin e lishëm të arrestit dhe caktimin e masës të sigurimit. Unë jam avokate e njërit prej personave në hetim Daniel Qose, të cilat gjykata disponoi me pranimin e të dyja të tyre. Arrest në burg? Arrest në burg, po. Jashtë gjykatës prisin familjarët e Daniel Qosës, të cilët tentuan të komunikojnë teksa po largohej me makinën e policisë. Qose dhe Larti akuzohen se ndihmuan Gerald Sheun që të fusë trupin e viktimës në një qiese plehrash dhe më pas e futën në bagazhin e makinës. Gjithashtu akuzohen se asgjësuan provat e vrasjes të duke djegur sendet personale, telefonin dhe rrobat e 31 vjeçarit Novruzi në furrën e pizzerisë. Pistoleta që i mori jetën recepcionistit ende nuk është gjetur, ndërsa në kasafortën e 43 vjeçarit Gerald Shehu u gjet një gëzhoj plumbi. Bashkëpronari i hotelit u arrestua në Korfuz teksa po përpiqej të arratisej drejt Anglisë, ndërsa pritet ekstradimi drejt vendit tonë. Gjykata e posaçme vendosi të zbus masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie për vetëm dy prej të akuzuarve për trafikimin e emigrantëve të palishëm nga Shqipëria drejt Britanisë Madhe apo dhe Irlandës. Nga hetimet është zbardhur plotësisht skema se si funksiononte ky grup prej 32 anëtarësh. Gjykata e posaçme ka vlerësuar masat e sigurisë për 32 persona të cilët akuzohen nga SPAK se janë përfshirë në trafikimin e emigrantëve. GKKK ndryshoi masat për dy nga personat e kapur gjatë operacionit. Në përfundim të seancës, 25 prej tyre janë lënë në masën arrest me burg, 6 arrest shtëpie dhe një detyrim paraqitje. Nga hetimet e prokurorisë së posaçme, zbardhu skema se si funksiononte grupi i trafikantëve. 44 shqiptar u larguan me dokumente false drejt Britanisë së Madhe, Irlandës së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo Kanadas. Kjo është provuar nga prokuroria e posaçme gjatë hetimit të grupit prej 37 personash, 32 të cilëve u ndaluan gjatë operacionit Nomada. Në varësi të kërkesave, shumata arrinin deri në 20.000 euro për të kaluar në këto shtete me dokumenta false. Fillimisht hetimet nisën në vitin 2020 nga Prokuroria e Tiranës. Një agjent i filtruar zbuloi të gjithë skemën se si me agjenci udhëtimi shqiptare dërgoheshin drejt vendeve të Bashkimit Evropian.
dhe më pas me dokumenta false largoheshin drejt destinacionit final. Organizatori i grupit dyshohet se është Bashkim Sula, i cili është në mesin e 32 të arrestuarve në vendin tonë. Njazia Demaj, po ashtu, indaluar kishte rol gjetjen e personave që u nevojiteshin dokumenta false. Një tjetër i pandehur, Gjelal Krasniqi, si pas hetimeve rezulton se është personi që në Kosovë kishte ngritur laboratorin e falsifikimit të dokumenteve. Kryesisht falsifikoheshin pasaporta italiane, rumune, por edhe nga Bulgaria e Slovenia. Për kryerjen e aktivitetit të palishëm, ishin ngritur dy agjenci udhëtimi, njëra që merre me shqiptarët kishte destinacion Anglinë dhe Irlandën, ndërsa tjetra, për ata që donin të largoheshin drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shtetasit shqiptar largoheshin nga Shqipëria me pasaportën e tyre origjinale shqiptare për në vendet e Bashkimit Evropian, brenda zonës Schengen. Dokumentat e falsifikuara u dërgoheshin më pas me postë në hotele ku qëndronin në Spanjë ose në adresa rezidenciale. Një formular integriteti u është shpërndar të gjithë punonjësve të policisë, ai duhet plotësohet deri në fund të muajit qershor. Bëhet fjalë për një proces vetë deklarimi, nëse efektivët e policisë kanë ose kanë pasur kontakte të papërshtatshme, komunikime me persona të inkriminuar apo nëse kanë qenë të dënuar jashtë vendit. Një tjetër formular vetë deklarimi është vënë në dispozicion për t'u plotësuar punonjësve të policisë së shtetit. Formulari që mban firmën e kryepolicit Muhammed Rumbullaku duhet të plotësohet deri në datën 30 qershor. Pyetësori mbi verifikimin e integritetit synon të zbuloj kontaktet e efektivëve të policisë me krimin organizuar. 12.000 punonjësit e policisë së shtetit duhet të përgjigjen nëse kanë qenë të dënuar, hetuar, ndaluar apo shpallur në kërkim nga autoritetet gjyqësore shqiptare apo të huaja. Gjithashtu duhet të deklarojnë nëse kanë patur kontakte të papërshtatshme apo komunikime elektronike me persona të përfshirë në krimin e organizuar. Në formularin me 8 pyetje duhet të japin përgjigje edhe sa i takon shkeljes së rregullave të sigurisë së informacionit të klasifikuar dhe nëse kanë hyrë në mënyrë të paautorizuar në sistemet e komunikimit të këtyre informacioneve. Nëse zbulohet se janë plotësuar në formular të dhëna të pasakta apo të vërteta, efektive do të largohen menjëherë nga puna. E njëjta gjë do të ndodh edhe nëse punonjësit e policisë pranojnë vetë se kanë kontakte të papërshtatshme. Ky është formulari i dytë që i shpërndahet strukturës së policisë së shtetit pas atij të përdorimit ose jo të aplikacioneve Sky, ECC dhe Encro Chat. Në formularin e parë të gjithë mohuan përdorimin, por hetimet e SPAK zbuluan të kundërtën. Henri Gert Mitri dhe Klodian Shahini, ish zyrtarët e policisë së shtetit tashmë të shpallur në kërkim, rezultuan se kanë komunikuar me persona të inkriminuar. Një 32 vjeçar nga Estonia u kap nga policia shqiptare në Dërmi pasi akuzohet se shpërndante drogë në lokale të natës kësaj zone turistike. Gjatë kontrollit fizik dhe në dhomën ku qëndronte ky shtetas i huaj shërbimet e policisë, kanë gjetur të fshehura sasi kokaine dhe disa lloje të drogave sintetike, përfshir ekstazi. Po në zonën bregdetare të vendit, disa mjete lundruese u bllokuan nga policia kufitare për mos respektim të perimetrit të sigurisë dhe për mungesë dokumentacioni, ndërsa pronarët e tyre u gjobitën. Me nisjen e sezonit veror, policia e shtetit ka shtuar kontrollet ndaj mjeteve lundruese, kryesisht ndaj atyre të argëtimit. Bëhet fjalë për kontrollen e të gjithë vijën bregdetare për verifikimin e zbatimit të ligjit dhe rregullave të lundrimit. Nga Ksamili deri në Velipoj mësohet se janë kontrolluar 78 mjete lundruese, kryesisht jet ski, skafe dhe gomone. 5 prej pronarëve të tyre në Durrës dhe Vlorë u ndëshkuan me nga 10.000 lekë secili për mungesë dokumentacioni. Pas komunikimit të gjobës, atyre ju bllokuan edhe mjetet lundruese. Policia kufitare gjithashtu bllokoi edhe 4 jet ski të tjerë në Velipoj, Durrës dhe Vlorë. Kjo për shkak të mos respektimit të perimetrit të sigurisë, ndërsa pronarët e tyre u ndëshkuan me nga 20.000 lekë secili. Për këtë reagoi edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili tha se policia kufitare dhe ajo detare duhet të rrisin vigjilencën për të garantuar paprekshmërinë e perimetrit të sigurisë në plazhet e të gjithë vendit. Në funksion të sezonit veror, por edhe në parandalimit të aksidenteve rrugore, policia në një javë ka ndëshkuar rreth 27.000 drejtues mjetesh. Masat administrative janë për shkelje të ndryshme duke përfshirë shpejtësitë e normave të lejuara, përdorimin e celularit, parakalimet e gabuara apo kryerjen e manovrave të rrezikshme në rrugë. Sipas policisë në 7 ditë gjithashtu janë pezulluar 121 patenta për shpejtësi dhe drejtim mjeti në gjendje të dehur. Gjithashtu janë arrestuar edhe 31 shofer pasi u gjetën në palishmëri.
Për t'i shpëtuar motit të nxehtë, shumë qytetarë ju drejtuan Durrësit këtë fundjavë. Pushuesit vlerësojnë kushtet në plazh si edhe qetësinë. Temperaturat e larta të kësaj fundjave kalohen vetëm në plazh. Qytetarë të shumë t'i u drejtuan bregdetit të Durrësit për t'i shpëtuar vapës. Uji ngrohtë, pastërtia dhe kushtet e përshtatshme janë disa nga arsyet pse vizitorët e zgjedhin qytetin bregdetar. Ata thonë se u pëlqen edhe qetësia në këtë periudhë. Një pjesë. Shumë ngrohtë, shumë mirë. Shumë mirë. Si u duken kushtet, me qenë se tashmë sezoni është qelur? Nuk, jesh hera parë që vi dhe nuk jam akomoduar, jam vetëm... Ka njerëz mjaftueshëm për periudhën që jemi? Po, shumë, shumë. Shumë bukur, shumë pastër, shtë gja, bjetët, si bregdeti, zonë e plazit. Via bregdetare Durrësit nuk frekuentohet vetëm nga vizitor vendas, por edhe nga shumë turistë të huaj. Ata e vlerëson qytetin si dhe mikpritjen. We love Durrës, we love Albania. Ne e duam Durrësin, e dashuroj Shqipërinë. Njerëzit këtu janë të mrekullueshëm, shumë të dashur, moti është fantastik, edhe deti gjithashtu. Beautiful country, a lot of lovely people. E dashurojmë këtë vend, ka njerëz të mrekullueshëm. Qyteti nuk ka vetëm detin, por ka edhe atraksione të tjera kulturore. Turistët e zgjedhin Durrësin jo vetëm për detin, qyteti ka një sër atraksionesh përfshir edhe ato historike, të cilat tërheqin vëmendjen e vizitorëve. Edhe këtë vit italianët e kanë Shqipërinë në listën e tyre të udhëtimit. Këtë e konfirmon edhe revista GQ Italia, e cila teksa rekomandon disa nga vendet më të bukura të rivjerës shqiptare, thotë se ky bregdet vijon të mahnis me ujin e pastër dhe natyrën parallore. A ja vlen ende pushimet në Shqipëri? Me këtë pyetje e nis artikullin e saj Elena Barasi në revistën italiane GQ Italia, të cilës i përgjigjet menjëherë me një po. Elena Barasi shkruan se xhevajiri i vogël i Ballkanit vazhdon të konfirmojë aftësinë e tij për të befasuar dhe mahnitur sërish turistët, shumë pranë Italisë, qellore dhe gjithashtu ekonomike. Shqipëria ka tërhequr vëmendjen e vizitorëve fal bregdetit të saj, e karakterizuar nga plazhe të bardha, limanet e egërt dhe ujëra të pastra kristal. Shqipëria ofron peizazhe mahnitëse në thellësi të bjeshkove të Namuna, një park kombëtar ideal për ekskursione dhe shëtitje me biçikletë, por i njohur edhe për besën shqiptare, një kod nderi që përkthehet mikpritje, ndershmëri, besnikëri dhe besim. Matej, në artikullin e renditen vendet që nuk duhen humbur në tokën e shqiponjave, Dërmiu përshkruhet si ndalesa e parë që duhet bërë nga të gjithë pushuesit, një fshat përallor me shtëpi të bardha dhe kisha me kupola blu, i rrethuar nga peizazhi i thyer malor dhe një port hyrëse në parkun kombëtar të llogaraz dhe peizazhet e egërt të gatishullit të Karaburunit, i njohur për shpellat detare dhe limanet e fshehura të arritshme vetëm me varg ose udhëtime të gjata në përmale, vetëm 15 kilometra në veri të Himarës, është bërë i njohur ndërkombëtarisht Falkala Festival, një ngjarje e njohur ndërkombëtarisht që ndërthur muzikën vendase, tekno dhe elektronik. Në plazhin e Palasës, i cili po shndërrohet me shpejtësinë një nga plazhet më ekskluzive në Shqipëri, ndodhen baret e plazhit më të mira për të dashuruarit që kërkojnë privatësi. Plazhi i Gjipes, i fshehur me stokave të thyera të mbuluara me shkure mesdhetare, në gjysmën të rrugës midis Dërmiut dhe fshatit Vuno, mund të arrihet vetëm në këmbë ose me varg. Saranda ofron gjithashtu një ndërthurje perfekte të hapësirave të rërës së bardhë ose shkëmbimeve gëlqëror, si plazhi i Qellit, plazhi i Manastirit dhe plazhi i Pulbardhës. Baret e plazhit dhe klubet e natës e bëjnë atë vendin e përsosur për pushime plot argëtim. Përveç jetës së natës këtu, ju mund të zbuloni perla autentike kulturore si Kalaja e Lëkursit, nga e cila gjithashtu mund të shijoni një pamje të mrekullueshme të qytetit, sitin arkeologjik të Butrintit, një vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Brenda parkut kombëtar të Butrintit, Ksamili, mbetet një ëndër, ose më mirë, parajsa e rivjerës shqiptare, e cila ka një shtrirje bregdetare që vështron bregun e Jonit në anën ballkanike dhe që është padyshim spektakolar. 6 milje nga Greqia ose më mirë nga Korfuzi, që ndodhet pikërisht për Ballti, ju mund të zbuloni bukurinë e tre ishujve idlik, të arritshëm me not ose me varg, të mbuluar nga bimësia mesdhetare dhe një rrip i vogël rëre të bardhë që krijon një imazh të pabesueshëm ujor, ku madje do të ndiheni sikur jeni në Karajibe ose në Maldive. Vëmendjen e tërheq padyshim edhe Vlora, për të cilën në revistën italiane thuhet se ndodhet në pikën ku deti Adriatik i hap rrugën detit Jon, por xhevajiri i vërtet këtu është në gatishullin e Karaburunit, një zonë ishushtarake, tashmë e hapur për turizmin, një park natyror i mbrojtur.
Edin i vogël i Shqipërisë është plazhi i Gjipes, i fshehur mes shkëmbimeve të lartë të një kanjoni, vështirë për t'u arritur, pa dyshim, por sapo të mbërrini, do të kuptoni se kjo është një strehë vërtet paqeje. Dërmiu, Himara dhe Borshi renditen ndër zonat piktoreske të Rivierës Shqiptare nga revista italiane, e cila e përshkruan me detaje të gjitha këto bukuri. Në ju klindjet vendet në qytetin e Korçës, sezoni turistik i këti viti është qelur me festën tradicionalet karnavales, së cilës ju bashkuan 400 vetë në 28 grupe të ardhur nga vendet të ndryshme të rajonit. Kjo ishte pamja këtë fundjavë në rrugët e Korçës. Të veshur me kostume të ndryshme, shumë llojshmëri ngjyrash, tematika e mesazhet të shumta. Nuk ishin vetëm banor vendas, por të ardhur nga shtete të ndryshme, si Greqia, Serbia, Maqedonia e Veriut apo Malizi. Yeah, we are from a theatrical company from Italy. Ne jemi një grup që vim nga Italia, nga Toskana. Qyteti është i mrekullueshëm dhe atmosfera është fantastike. Fantastic, very fantastic. We come from Greece. Vim nga Greqia. Kemi zgjedhur derën si simbolik, sepse qyteti ynë ka shumë derra. Atmosfera është fantastike. People here it's amazing and we love it. Nga Tuzi vim, nga Malizi pra dhe jo, nuk është hera e parë. Çfarë përfaqësoni sot? Përfaqësojmë zotërit, zotrat grek dhe e kemi si mesazh se gjithmonë e mira fiton. Shpresoj të kënaqemi të gjithë. Mos harroni në parti karnaval, në pazar i Korçës. Shpreson si Charlie Chaplin. Për ta mbyllur një herë mirë, se në vitin 94 e kam hapur me Charlie Chaplinin dhe po e mbyll pas 30 vjetësh me Charlie Chaplin. Ishte edicioni 17 i karnavaleve, një nga festat më të rëndësishme në Korçë. Pjesë e edicionit të këtij viti u bën 400 artistë të ndarë në 28 grupe. Ne ndjemi shumë lumtur, ku shohim që shumë qytetarë të Shqipërisë dhe të huaj zgjedhin Korçën. Por sot u ndje shumë tepër atmosfera. Si që shihni, grupet kanë qëndë shumë, tani jemi plot 28 grupe, 400 personat veshur karnaval, tematikat të ndryshme, kostumet të ndryshme. Pjesëmarrësit në karnavale përshkuan disa nga zonat më të rëndësishme të qytetit, përfshirë edhe pazari, një nga atraksionet më të zgjedhura nga turistët. Ashtu si çdo vit, festa e karnavaleve ishte zgjedhur nga autoritetet lokale për të çelur sezonin turistik të kësaj vere. Gjatë gjithë stinës, bashkia ka bërë gati një kalendar të pasur me aktivitete që do të jenë më së shumti gjatë të fundjavave për të tërhequr sa më shumë vizitorë turistë të huaj. Ndërsa në Gjinar të Elbasanit, në këtë fshat të piktoresk është organizuar festa Miqët e Malit. Festa e kësaj të diele u konceptua në formën e një panairi dhe ju shtuan gjithashtu sportet të ndryshme në natyrë, si vjet kjo fest vjen edhe me investimin për qendrën e Gjinarit. Shumë fshatra të qarkut të Elbasanit kanë festat e tyre të cilat i organizojnë çdo vit. Këtë të diel në Gjinarin turistik u zhvillua festa Miqët e Malit. Kjo fest ka si synim evidentimin e vlerave historike dhe trashëgimisë kulturore të zonës së Shpatit, duke promovuar bukuritë natyrore, veshjet karakteristike si dhe prodhimet autokton. Ushqimit janë biot, freskët, pastra, djallë dhije, djallë flope, gjizën, gjalpin, i kemi gjitha produktet. Tërkon nuk mungojnë iniciativat për zhvillimin e sporteve si hipizmi e të tjerë. Drejtori i trashëgimisë kulturore në Bashkinë Elbasan, Artur Guni, shprehet se festa Miqët e Malit në Gjinar është kthyer në traditë. Disa dekada që zhvillohet festa Miqët e Malit në Gjinar dhe është një fest, ashtu si çdo fest tjetër, që promovon turizmin mbi të gjitha, jo vetëm thjesht mbledh njerëzit të argëtohen me njëri tjetrin këtu, por synimi është ky, është promovimi i vlerave turistike. Është një zonë shumë e pasur me trashëgimi historike dhe kulturore, gjithë zona e Shpatit, po Gjinari është qendra dhe normal që ndihmon dhe çdo vit ajo shikohet, por nga viti në vit vjen organizimi më i mirë, po si vjet përveç organizimit bashkia ka sjellë investimin e qendrës së Gjinarit.
Kjo fest merr vlera të veçanta pasi gërshetohet e kaluara me të tashme dhe gjithçka vjet në shërbim të turizmit dhe rritjes ekonomike të banorëve të zonës. Drejt finalizimit punimet provizore për tunelin e Llogaras, kryeministri Rama ka publikuar edhe pamje nga puna që po bëhet. Përmes këtij tuneli, rruga drejt Bregdetit të Jugut do të jetë më e shkurtër. Tuneli do të lidhet me rrugën Orikum Dukat dhe me atë Palas Dërmi dhe do të ketë 4 korsi. Ky tunel pritet të lehtësojë qarkullimin e mjeteve, veçanërisht gjatë sezonit turistik veror. Këtë vit nuk do të zbatohet asnjë tarifë për ata që kalojnë në tunel. Tarifa do të fillojë të zbatohet në vitin 2025. Kur pritet që të përfundoj plotësisht kjo vepre rëndësishme infrastrukturës turistike të vendit. Drejtuesi politik i socialistëve për qarkun e Tiranës, Erjon Velia, i vijon turin e mirënjohjes në 33 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste. Erjon Velia, i drejtuesi politik i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, zhvilloi një takim me socialistët e Petrelës, Farkës dhe Baldushkut. Ai siguroi qytetarët se do të vijohet me punë konkrete çdo ditë, duke shkuar drejt fitores në 2025-ën. Nëse vazhdojmë trim të fokusuar, nëse vazhdojmë mbajmë premtimet, nëse nuk harrojmë njerëzit që na kanë sjellë deri këtu dhe ju përgjigjemi atyre me përulësi dhe me dinjitet, ne do vazhdojmë të shkojmë në fitoren e radhës në 2025-ën për Edi Ramën dhe Partinë Socialiste, që i kanë ngritë kokën Shqipërisë. Në turin e mirënjohjes për 33 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste, Velia i tha se kryeqyteti këtë vit do të presë rreth 15 milion turist, falë zhvillimit që bashkia ka bërë në qytet, por nga ana tjetër pati dhe kritika ndaj opozitës për djegjen e gomave. Jemi në një situatë ku problemi është bën Tiranë që ka shumë turist. Në qoftë se vazhdojnë këto ritme, ne do kemi mbi 15 milion. Deri në fund të vitit. Kjo do thot më shumë se 1 milion muaj, mesatarisht. Kjo do thot një popullsi dyfisht për Tiranë. Kjo do thot do ketë dyfisht më shumë amortizim në rrugë, se ka më shumë trafik nga të gjithë turistët që marrin makina me qira, ecin rrugëve, do të ketë dy herë më shumë pastrim. Më vjen keq për ata shok, miq, se nuk i quaj armiq ata të opozitës. Viti 2024 akoma digjen goma, ke bashkia, ke parlamenti. 2024 sin mesjet. Dhe Robi duhet kuptoj që definicioni budallikut është bësh një të njëjtën gjë dhe të presësh rezultat tjetër. Po bëret një të njëjtën gjë, dini rezultat do kesh. Gjatë fjalës së tij, Velia e theksoi se vetëm Partia Socialiste ka treguar që di të bëj shtet dhe qytet, duke u shërbyer qytetarëve pas një dallim. Një destinacion turistik, por ndotja e liqenit Komanit vijon të jetë një fenomen shqetësues. Në nisjet këtij sezoni turistik, mbetje plastike dhe drusore mbuluan sipërfaqen e liqenit. Vizitorët po bëjnë thirrje për ndërhyrje nga ana institucioneve. Kjo është gjendja në liqenin e Komanit. Në sipërfaqet e ujit kanë dalë plastik dhe mbetje të ndryshme. Ata që udhtojnë drejt lumit të Shalës apo Valbonës përballen me këtë panoramë. Janë vetë vizitorët që kërkojnë ndërhyrjen e autoriteteve për të pastruar liqenin. Panorama shumë e bukur, liqeni shumë i bukur, por notja, mjetet shumë turp. Po vjen këtë çështë në hyrje institucionet për kohëse me vujë dorë. Liqeni është shumë i bukur, por problemi është i ndotjes. Ka shumë papastërtina. Nuk e di, domethënë kishte segmente shumë shishe plastike, shumë dryj. Mrekullohesh prej ujit, prej liçenit, po shumë pamje katastrofike. Kështu vokla, duhet me baj në hymje, më munu sa do pak me pastru i fije. Liçeni Komanit ka një sipërfaqe prej 34 km shkatror. Të shumë të ishin qytetarët Shkodran, por edhe turistët që kanë ndjekur dhe shijuar koncertin e tenorit shqiptar me famë ndërkombëtare Ram Lahaj në Shirok. Pjesë e këtij koncerti ishte edhe këngëtari i mirënjohur Alessandro Safina. Shkodra ka shijuar një koncert fantastik nga yjet e skenës me famë botërore, tenori operistik Rame Lahaj, këngëtari i njohur Alessandro Safina dhe dirigjende Elda Laro.
I mbajtur në zonën turistike të Shirokës, koncerti I konsideruar një niveleve mbar kombëtare, solli një gërshetim të këmbëve dhe melodish, të cilat u duar trokitën pa rreshtu nga publiku ardhëshës I Shkodrës. Për Alessandro Safinën, kjo është hera e parë që është në Shkodër dhe është I befasuar nga vendi, publiku dhe mikpritja. Ai tha se do të rikthehet jo vetëm për koncerte, por shumë shpejt do të bëj edhe pushimet këtu. Vi për herë të parë, vendi është shumë I bukur, edhe publiku është fantastik, më pritën ngrohtë, jam ndjerë shumë mirë në Shkodër. A do të kthehem sërish? Pse jo, jo vetëm për të kënduar, por edhe për të pushuar në vendin tuaj. Dirigjentja Elda Laro u shpreh entuziaste për rikthimin në Shkodër pas pothuajse 40 vitesh, duke e konsideruar këtë një natë magjike me emocione të forta. Emocionet pafunde, një natë e paharrueshme, me emocione tepër të mëdha të forta. Ka qenë një koncert magjik për mua, edhe dua të them që edhe publiku është përgjigjur në mënyrë shpirtërore të jashtëzakonshme. Koncerti organizuar nga Bashkia e Shkodër mblodhi më shumë se 1000 të ftuar, teksa interesi për këtë event ishte I jashtëzakonshëm. Pak më tutje në Shëngjinë dhe këtë vit është mbajtur edicioni radhës I festivalit të muzikës elektronike UNUM, një magnet për të rinj të shumtë, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga vendet tjera të Evropës. Të ardhur nga shtete të ndryshme të botës janë bërë bashkë në Shëngjinë. Të gjithë po shijojnë muzikën elektronike. Shumë prej tyre janë besnik të UNUM Festival dhe thonë se kthehen për të disatën herë në Shëngjinë, ndërsa vlerësojnë aktivitetin dhe atmosferën. Shumë mirë, nice vibes. Çfarë më pëlqen më shumë? Just ka muzika, këtë. The location is priceless. Vendodhja është e paçmueshme, gjithçka është shumë mirë, është atmosferë shumë e këndshme. Jam rikthyer sepse ja vlen. Yeah, under the beach. Switzerland. Jam nga Zvicra, vi për të dytën herë. Më pëlqen shumë festivali, jam shumë e lumtur këtu. Muzika dhe atmosfera janë fantastike. Atmosfera është e tillë çdo natë që prej 6 qershorit, kur nisi edhe edicioni 5 I UNUM Festival. Çdo mbrëmje shumë afër detit, luhet muzikë elektronike nga artistë të ndryshëm. Sipas organizatorëve, gjatë gjithë ditëve të festivalit do të jenë rreth 10.000 të pranishëm. UNUM Festival, që është kthyer në një traditë në Shëngjinë, do të mbyllet më 11 qershor. Vullneti I popullit evropian është në kuti dhe votat po numërohen, kanë përfunduar në pjesën më të madhe të vendeve të bashkimit evropian, zgjedhjet për parlamentin e ri evropian, ku duket se partitë djathta janë fituese të këtyre zgjedhjeve, por grupimi I partive popullore duket se do të ketë më pak vende në parlamentin e ardhshëm. Sot ishte dita e fundit e procesit që zgjati 3 ditë dhe votuan qytetar të 21 vendeve të bashkimit evropian. Nga rezultatet paraprake, por edhe nga sondazhet, rezulton se fronti I djathtë I partive popullore, edhe pse është kurur, sërish do të ketë shumicën në parlamentin e ri. Partitë e majta sërish nuk kanë mundur të marrin një rezultat pozitiv në këto zgjedhje. Në Gjermani, kancelari Scholz ka psuar humbje të thellë pasi partia e tij socialdemokrate u rendit e treta me vetëm 14% të votave, ndërsa partitë e tjera të koalicionit të tij qeverisës kanë psuar gjithashtu humbje. Forca parë në Gjermani ka dalë Alianca Konservatore, CDU, CSU, parti e ish kancelares Merkel, me rreth 29.5% të votave. Ndërkohë në Austri, sipas sondazheve, partia e Lirisë e ekstremit të djathtë duket se është fitues I mundshëm I votimit. Në Greqi, partia e kryeministrit Kyriakos Mitsotakis kryeson me diferencë të madhe. Demokracia e Re pritet të marrë rreth 30% të votave, ndërsa partia e dytë është Syriza me vetëm 18 deri 20% të votave.
Fitoria e partive të djatha do të thotë se Parlamenti i Ardhshëm Europian do të jetë më i ashpër në politikën e kufizimit të migracionit dhe më pak i zellshëm për të marrë masa për të përballuar ndryshimet e klimës. Eci Matej në ripin e Gazës, shpëtimi i katër pengjeve pas një operacioni special ushtarak izraelit ka ngjallur shpresën edhe përgjetjen e të tjerëve. Pengjet izraelit u fotografuan duke mbërritur në Ramat Gan në Izrael pasi u shpëtuan nga Gaza qendrore si pjesë një operacioni special ushtarak izraelit. Mes tyre ishte edhe Noa Argamani, e cila më njëherë pasi u shpëtua nga ushtria izraelite vizitoi nënën e saj të sëmurë, e cila portretohet në qendrën mjekësore në Tel Aviv. Jam shumë emocionuar. Më mungon gjuha hebraike prej shumë kohësh. Ishin këto fjalët e para të Noas pas një bisede telefonike me presidentin izraelit Isaac Herzog, si dhe kryeministrin Benjamin Netanyahu. Në video në postuar në faqen e rrjeteve sociale X, babai i Argamanit e puthat në faqe, tepër i shokuar dhe i lumtur që ajo është gjallë pas 8 muajsh kur u rrëmbye nga militantët e Hamasit. Argamani, 26 vjeç, ishte një nga fytyrat më të njohura në mesin e pengjeve të rrëmbyer nga Hamasi më 7 tetor, pamje të rënqethësve të saj duke u marrë peng në Gaza në anën e pasme të një motociklete, teksa lutet për jetën e saj bëri xhiro në botës. Mes pengjeve të liruar janë dhe Almong Meirian, 22 vjeç, Andrei Kozlov, 27 vjeç dhe Shlomi Ziv, 41 vjeç. Ata u dërguan menjëherë në spital për kontrole mjekësore dhe ishin në gjendje të mirë shëndetësore. Të tre u rrëmbyen në festivalin Nova gjatë bastisjes vdekjeprurëse nga militantët palestinezë të udhëhequr nga Hamas në qytete dhe fshatrat izraelit pranë Gazës. Të emocionuar janë edhe qytetarët izraelit, të cilët shprehen se lirimi i katër pengjeve jep shpresë për të tjerët. Ndërkaq një pamje e përgjakshme u shpalos në Gaza, ku zyrtarët e Ministrisë Palestineze të Shëndetësisë dhe mjekët lokal bën të ditur se një sulm izraelit në Nuseirat vrau më shumë se 200 palestinezë dhe plagosi mbi 400 të tjerë. Shumë prej dëshmitarëve okularë cilësuan një masakër të vërtet, ku dronët dhe avionët ushtarak izraelit qelluan në mënyrë të qëllimshme shtëpitë e njerëzve, që u përpoqën të largoheshin nga zona. Nga ana tjetër, ushtria izraelite vijon operacionet e saj në lindje në Deir el-Bala dhe Burej, pas operacionit në kampin e refugjatëve në Nuseirat. Zhvendosemi në gatishullin korean tani, kur tensionet me dy Koreve janë shtuar. Veriu vijon të dërgoj balona të mbushura me mbeturina drejt jugut, ndërkaq Seuli është kundër përgjigjur duke ndezur altoparlantët me muzik në mënyrë që të bëj propagandë tek banorët e Veriut. Korea e Veriut ka rinisur sërish qindra balona me mbeturina në Korenë e Jugut, hera e tretë që nga fundi i majit, vetëm disa ditë pasi aktivistët koreano-jugor lëshuan balonet e tyre për të shpërndarë fletpalosje propagandistike në Veri. Më shumë se 300 balona të mëdha janë dërguar drejt Jugut të mbushura me mbeturina prej letre dhe plastik. Penjani i konsideron përhapjen e materialeve propaganduese si akt lufte. Korea e Veriut deri më tani ka dërguar më shumë se 1000 balona me mbeturina, duke shtuar tensionet midis rivalëve të ndarë nga lufta dhe tensioneve diplomatike mbi ambicjet bërthamore të Veriut. Korea e Jugut ka bërë të ditur se në mbeturinat nëpër balona nuk janë gjetur materiale të rrezikshme. Në mesin e materialeve që përhapen me altoparlantë, në zonat kufitare përfshihen informacione për demokracinë dhe jetën në Korenë e Jugut. Ushtria jugkoreane pretendon se këto transmetime mund të dëgjohen deri në 10 kilometra përgjatë kufirit gjatë ditës dhe deri në 24 kilometra larg gjatë natës. Ligjvënësit liberal dhe disa grupe qytetare si dhe banorët e Koresë e Jugut i kanë përthirrje qeverisë që të nxjisë aktivistët të ndalojë fluturimin e balonëve për të shmangur përplasjet e panevojshme me Korenë e Veriut, por zyrtarët qeveritarë nuk kanë bërë asnjë apel të tillë në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit të kaluar që rrezoi një ligj që kriminalizonte fletpalosjet kundër Koresë së Veriut si shkelje e fjalës së lirë. Mbërritja e skuadrës Kuqezi në Gjermani ka qenë vërtet speciale, atyre ju rezervua dhe një pritje ngrohtë nga autoritetet vendore. Autoritetet lokale të Kamenit organizuan një pritje speciale për Kuqezin, sa po ata mbërritën në Sport Zentrum Kaizerau. Të pranishën ishin shumë fëmijë dhe familjarë të komunitetit shqiptar, duke krijuar një atmosferë të ngrohtë. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, i falenderoi për pritjen dhe i ftoi që të gjithë së bashku ta shijojnë këtë event unik.
Dua të falenderoj gjithë dhe gjithë fëmijët apo gjithë ato që përpritjen fantastike të ngrohtë që kanë organizuar për ne sot që nga aeroporti në Düsseldorf edhe sot. Pavarësisht se ne fizikisht kemi qenë këtu, po e kemi ndjerë ngrohtësinë tuaj në çdo moment, në çdo detaj që është bërë për të qenë ekipi jonë, domethënë që ndjecin shtëpi këtu. Gjithë ne shqiptarët jemi vërtet shumë të lumtur dhe krenar që jemi pjesë e këtij kompeticioni, kompeticionin më të rëndësishëm sportiv për mua në botë. I ftoj futbollistët tan. Dhe gjithë shqiptarët që do ta ndjekin ekipin shqiptar është që ta shijojnë vërtet këtë evropian. Ne jemi skuadra e parë fakt mike që vim në Gjermani për kampionatin evropian. Kështu që duke qenë të parë, unë uroj që të kemi këmbën e mbarë për gjithë kampionatin evropian dhe të kemi një evropian sa më të mirë, sa më të bukur, që ta shijojnë gjithkusht që do jetë pjesë e këtij evropiani në Gjermani, në stadiume dhe në televizionet e gjithë botës. Vëmendja e kujdesinëve tashmë është e gjitha për kampionatin evropian. Ekipi do të punojë për të përgatitur për ndeshjen e parë të këtij eventi, kundër Italisë më 15 qershor. Përballet e kujdesinëve, si dhe takimet e tjera të Gjermani 2024, do të transmetohen ekskluzivisht në televizionin Klan. Ndërkaq, një grup i posaçëm i policisë shqiptare ka mbritur në Gjermani për të shoqëruar jo vetëm ekipin ton kombëtar të futbollit, por gjithashtu për të dhënë kontribut për sigurinë gjatë kampionatit evropian. Pas ekipit kombëtar në Gjermani ka mbritur edhe policia shqiptare. Ekipi prej 16 punonjësish policia ka disa detyra, por më rëndësishmja prej tyre është shoqërimi kombëtares shqiptare gjatë lëvizjeve të saj. Menjëherë 6 oficer të lartë u pozicionuan në qendrën ndërkombëtare për bashkëpunim policor në qytetin Neuss, ndërsa pjesa tjetër u vendose në Bamberg. Agron Çeli, shefi i sektorit të rendit publik në policinë e shtetit, tregoi për Klan News detaje nga misioni që i pret. Do të jenë nga forcat e kombëtare të sigurisë, nga forcat e posaçme Shqiponia, nga strukturat e hetimit të krime dhe do të kryejnë kryesisht patrullime të përbashkëta me strukturat e policisë gjermane. Kryesisht në aeroporte, në stacione kurudhore, në afërsi të stadiumeve dhe për sigurinë e ekipit tonë kombëtar. Do të futen edhe në stadium, por si pas nevoja dhe kërkesave që do të ketë policia gjermane, do të mbështesin edhe në ato vënde ku do të ketë fan zonë të do ketë shumë tifoz nga të përfaqësues tonë kombëtare. Ekipi i policisë nga data 10 deri në 13 qershor do të trajnohen dhe certifikohen, ndërsa me datë 14 do të bëhen bashkë me 22.000 punonjës të policisë federale, të cilët do të përqendrohen në kufi, stadiume, sheshe, aeroporte, stacione treni dhe zonat e tjera të frekuentuara. Çeli ka dhe një thirrje për tifozët shqiptar që të mos përfshihen në trazira apo veprime të dhunshme në aktivitetet sportive, pasi legjislacioni gjerman është i ashpër. Për masat ndëshkuese sipas tij, tifozët mund të njoftohen nga policia shqiptare që do të jetë në Gjermani. Ne kemi pasur pika kontakti të cilat do të jenë përsëri me tifo grupet e ndryshme, të cilët do të jenë nga Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut, nga Kosova e të tjerë. Bëj thirrje tifozëve që në kontaktet që do të kenë me përfaqësues të policisë së shtetit shqiptar në Gjermani të marrin pjesë që të njihen me të gjitha masat ndëshkuese të shtetit gjerman. Për tifo grupet apo tifozët problematik, NFIP Albania, që është pika e shkëmbimit të informacionit për ndeshjet ndërkombëtare të futbollit, ka dërguar të dhëna homologëve në Gjermani. Grupi i policisë shqiptare do të qëndrojë në Gjermani në varësi të rezultatit të kombëtarës sonë. Në rast të ndërprerjes së rrugëtimit të ekipit kuqëzi, policia shqiptare do të rikthehet në Shqipëri një deri në dy ditë pas tyre. Për Ilber Ramadanin, atmosfera në Gjermani është e jashtëzakonshme. Mes fushoris thotë se në grup entuziazmi është i madh dhe se ai ashtu si dhe futbollistët e tjerë nuk e shikojnë konkurrencën si problem. Lojtari i Leçës ka gjithashtu një paralajmërim për rivalët. Ilber Ramadani e ka të vështirë që të gjejë fjalët për ndjesinë që jep të qenit pjesë e Euro 2024. Në konferencën për shtyp nga kameni në Gjermani, mes fushori kujqezi flet për konkurrencën në mes fush, si edhe për sfidën e parë të Europianit kundër Italisë. 28 vjeçari e bën të qartë se ndaj të katërve kampionëve në fuqitë e Europës do të luhet për pikë. Kur zbritëm nga avioni, ishte një pritje fantastike si nga jashtë avionit edhe këtu para hotelit,
edhe është një ndjenjë fantastike. Konkurenca bën mirë çdo ekip, jo vetëm kombëtare, këto jemi gjithë gati lund kush s'lun, duhet jemi 100% maksimum. Kjo është një ndeshje shumë e veçantë sepse luajmë kundër kampionëve evropian, por ne duhet shkojmë fushë, ta bëjmë maksimumin, të luftojmë për çdo pikë. Ramadani shpreh se do të jap gjithçka në fushë për fanellën kuqezi. Ai analizon edhe fitoret e dy rivaleve të tjera të grupit, Spanjës dhe Kroacisë në miqësoret e së shtunës. Spanja dhe Kroacia janë ekipe shumë forta dhe po i kemi shikuar dje këtu mbas darkës e kemi shikuar Kroacinë me Portugalinë, e shikonim si luanin, po normalisht si thashë më parë ne do të hyjmë çdo ndeshje për të marrë maksimumin, jo vetëm se duhet flasim, po duhet ta bëjmë në fushë këtë gjë. Gjithmonë më ka pëlqyer kjo kur s'na kanë vlerësuar, sepse kjo të motivon edhe më shumë, më pëlqen shumë kur dikush nuk më vlerëson fare, sepse në heshtje mund t'i thysh të gjithë. Mes fushori mendon se nisur nga fakti që një pjesë e kuqezinëve luajnë në Itali. Kjo do t'i ndihmoj, pasi ata njohin taktikisht se si luan çdo futbollisti të katërve. Trajneri Silvinho ka vendosur që të lërë pushim të dielën futbollistët. Nga ana kombëtare kuqezi do të vijojë normalisht seanca stërvitore për të qenë gati për sfidat e Euro 2024, që do të transmetohen ekskluzivisht në televizionin Klan. Fermerët në vendet e ndryshme të bashkimit e Europian presin nga zgjedhjet për parlamentin e Europian më shumë shpres në një kohë që kostot e jetesës janë rritur dhe kriza ekonomike ka prekur të gjitha vendet. Ekspertët besojnë se marrëveshja e gjelbër në bashkimin e Europian do të zbatohet pavarësisht se është në kurizin e fermerëve. Për fermerin 33 vjeçar, polak Mateusz Kulecki, zgjedhjet e Parlamentit Evropian janë shansi i tij që përfaqësuesit e zgjedhur do të luftojnë kundër asaj që ai thot se është burokraci e tepruar dhe ndërhyrje në mënyrën se si fermerët po përdorin tokat. Një fshinj i Ukrainës, Polonia është bërë një pikë nxehtë për protestat që u nisën në të gjithë Europën, pasi fermerët kundërshtuan importet e lira nga vendi i shkatruar nga lufta, si dhe kufizimeve të vendosura ndaj tyre nga marrëveshja e gjelbër e Bashkimit Evropian për të trajtuar ndryshimet klimatike. Por Kulecki nuk është aq optimist se zgjedhjet do të sillin ndryshime rrënjësore dhe beson se fermerët do të duhet të vazhdojnë të protestojnë për të marrë ndryshime të mëtejshme në marrëveshjen e gjelbër. Jeżeli chodzi o wybory do Europarlamentu, to bëndës realistëm, uvazham zhe... Kur bëhet fjalë për zgjedhjet e Parlamentit Evropian, duke qenë realist, nuk mendoj se do të ketë një ndikim të madh në ato që do ndryshoj për mua. Por nëse ne, si fermer, arrim të ndikojmë në rezultatet e zgjedhjeve, nëse marrim njërës që mbështesin fermerit e zgjedhur, pra njërës që mbajnë këmbët e tyre fort në tokë, kjo do të rezultoj se fermerët luajtën një rol të madh në zgjedhjen e këtyre njerëzve. Atëherë, mendoj se do të jetë një shenjë mirë, si për fermerët, ashtu edhe për shoqërinë e qeveritë që kanë fuqi për të ndryshuar disa gjëra. Rolnicë mieli duży wpływ na to, że te konkretne osoby się dostały do Europarlamentu, to też będzie sygnał zarówno dla społeczeństwa. Për të qetësuar fermerët, Bashkimi Evropian ka liruar rregullore mjedisore për tokën dierë, por vizioni i përgjithshëm i marrëveshjes së gjelbër për të ndihmuar në trajtimin e ndryshimeve klimatike mbetet i paprekur, i mbështetur nga shumë ligje të miratuara gjatë 5 viteve të fundit për të reduktuar emetimet e gazrave serë që e shkaktojnë atë. Ostatnie 10 lat w Unii Europejskiej to coraz to nowe. BE kufizon mendimin ton. Ata përpiqen të na thonë të bëjmë gjëra që na imponojnë, pa marrë parasysh që ne dim ta bëjmë këtë. Duke parë gjithçka që po ndodh tani, mendoj se BE-ja po kthehet në një fëmijë që nuk kupton, po na trajtojnë në një mënyrë që ti bëjmë gjërat si duan ata, në një mënyrë sikur të mos dim se çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe. 10 vitet e fundit në BE ka patur gjithnjë më shumë rregullore dhe shumë më të rrepta që po na shtrëngojnë punën në bujqësi. Nga njëra anë, ata premtojnë mbështetje financiare, por nga ana tjetër, parat po shpenzohen për gjëra absurde që realisht nuk kthehen në prodhim bujqësor. Marrëveshja e gjelbër shpresoj të hidhet poshtë dhe në tryezën e diskutimeve të jenë marrëveshje të vërteta. Ndërsa fermerët polak tregojnë për problemet që u shkaktojnë politikat e BE-s, qeveria është e prirur të theksojë përfitimet që i kanë sjellë vendit dy dekada ndarësimi.
Ministri Polak i Bujqësisë, Czeslaw Siriskeski, edhe më herët ka deklaruar se në 20 vite në Bashkimin Evropian, vlera e eksporteve bujqësore është rritur 10 herë. Sipas Akademisë Polake të Shkencave, faktori kryesor transformues ka qenë hyrja e fondeve në bujqësi. Slavomir Kalinowski, një profesor në Institutin e Zhvillimit Rural dhe Bujqësisë në Akademinë Polake të Shkencave, shprehet se përfitimet për fermerët nga heqja e marrëveshjes së gjelbër do të ishin vetëm afat shkurtra dhe do të kishte kosto në afat të gjerë dhe shumë të gjatë për sektorin, si dhe për vetë konsumatorët. Rolnicy przede wszystkim liczą na to, że Europejski Zielony Ład przestanie działać. Fermerët mi të gjitha besojnë se marrëveshja e gjelbër do të pushojë së funksionuari. Fatkeqësisht, kjo mënyrë të menduar është shumë afatshkurtër dhe jo lart pamse. Nëse ata mendojnë se marrëveshja e gjelbër evropiane funksionon vetëm afatshkurtër, atëherë në afat të gjatë mund të rezultojë se eliminimi i tij do të përfundojë të jetë i pafavorshëm për konsumatorët, duke përfshirë mbi të gjitha mjedisin dhe klimën, që është shumë e rëndësishme. Dhe fermerët gjithashtu do të humbasin nëse marrëveshja e gjelbër bëhet më dobët. Też na tym, że Europejski Zielony Ład ma wybijane zęby, będzie tracił. Instytuty i Finansowe Publike të Polonis ka logaritur se nga fillimi i integrimit në BE deri në vitin 2023, bujqësia polake arriti në 67.1 miliard euro. Ndërsa Europa kërkon të adresojë kërcënimin e ndryshimit të klimës, ajo po imponon më shumë rregulla për fermerët, ndërkohë konkurenca nga importet e lira po ul çmimet e prodhimit të tyre, aq që nevoja të përmbushin të njëjtat standarde. Partitë kryesore politike nuk arritën të vepronin për ankesat e fermerëve për dekada me radhë. Në pjesën më të madhe të 27 vendeve të BE-s, nga Finlanda në Greqi, Polonia në Irlandë, pakënaqësia e fermerëve vijon të rritet. Ekspertët besojnë se marrëveshja e gjelbër do të zbatohet pavarësisht nëse është në kurrizin e fermerëve. Europejskiego Zielonego Ładu nie da się tak łatwo uratować, ale tutaj stawiam trzy kropki. To nie jest tak, że można go wyrzucić. Unë mendoj se nuk është e lehtë të ruash marrëveshjen e gjelbër evropiane, por nuk është se mund ta hedhësh atë poshtë. Unë mendoj se marrëveshja e gjelbër evropiane ose nëse do të jetë një formë tjetër në formën e një dokumenti, do të diskutohet me fermerët në një masë më të madhe dhe në fund ai do të zbatohet pa e hedhur poshtë. Zielony Ład, czy jednak to będzie inna forma dokumentu? Być może, jeśli to będzie inna forma dokumentu, to będzie w większym stopniu dyskutowana z rolnikami. BE-ja pranon se fermerët fitojnë rreth 40% më pak se punëtorët jo bujqësorë. Shumë prej 8.7 milion punëtorëve të fermave të bllokut janë afër ose nuk ufirnin e varfërisë. Në të njëjtën kohë, BE-ja po kërkon të shtyjë ligje të rrepta për natyrën dhe bujqësinë si pjesë e marrëveshjes së saj të gjelbër për ta bërë bllokun neutral ndaj klimës deri në vitin 2050. Bujqësia përbën më shumë se 10% e emetimeve të gazrave serë të Bashkimit Evropian, nga burimet të tjera si oksidi azotit, dioksidi i karbonit nga automjetet dhe metani nga bagëtia. Ulja e këtyre emetimeve ka detyruar fermerët të kenë ndryshime të shkurtra në një kohë pasigurie financiare. Pandemia COVID-19 dhe rritja e inflacionit ka rritur koston e mallrave dhe atë të punës, ndërsa të ardhurat e fermerëve janë ulur. Lufta në vendimqind bëri që Bashkimi Evropian të jepte akses pa tarifa për importet bujqësore nga Ukraina, shumë prej tyre të përjashtuara nga standardet strikte mjedisore që bloku ka për prodhuesit e vet. Por që nga fillimi i demonstratave, politika e Bashkimit Evropian për bujqësinë dhe klimën është vendosur djathtas, duke indignuar shumë nga leatët e vjetër të qendrës së djathtë, me të cilën vendosin marrëveshjen e gjelbër. E djathta ekstreme nuk ka ofruar zgjidhje të detajuara për krizën klimatike, por ajo ka adresuar zhgënjimet e fermerëve. Dhe kemi mbritur këtu në fund të këtij edicionin, Klan News, miru takofshim.